Prenesimo na direktoru neka zatvore na rampati za gostivar od deneska. Nema više, i za gostivar nema. Ky mesazh u përcoll sot nga iniciativa qytetare Stop Rusino, ajri pastër në Gostivar, të cilët nga dita e sotme kanë lëshuar trarin edhe për Gostivarin që të mos dërgojnë beturina në Rusino. Vendimi i fundit iniciativës vjen pas deklarimit të ministrit të ekologjisë Naser Nuredini një ditë më parë se Rusino si deponi rajonale do të funksionojë edhe për 10 vite. Fatbi Ljazi nga iniciativa Stop Rusino tha se ata nuk heqin dorë nga kërkesat e tyre, duke shprehur revolte edhe ndaj pushtetit lokal të Gostivarit. Ata janë shprehur kundër edhe mbi themelimin e ndërmarrjes së re, e cila duhet të menaxhojë me mbeturinat e pullogut. Kërkojnë nga Këshilli Komunal i Gostivarit, i cili të premten e javës tjetër duhet të diskutojnë mbi këtë pikë, mos i votojnë emrat e anëtarëve që duhet bërë pjesë e saj. Nga sot rampa mbillet edhe për komunën e Gostivarit, me të vetmin qëllim që të kemi përkrahjen edhe të kryetarit komunës dhe këshilltarëve komunal, mos kalone në Këshill Komunal ndërmarrja të vonohet procedura, me të vetmin qëllim që kërkesa jonë që ishte e qartë, që e dje dhe kryetari i komunës, i cili në dy takimet që kemi mbajt me kryetarët e komunave të pologut, në cilësin e kryetarit komunës i kalon antarët e kësaj iniciative qytetare. Presim të mbaj fjallën, dalim e ne ditën e martë në protest me gjithë këshilltarët komunal dhe presim pa tjetër të i nënshkruin afatet kohore prej ku deri ku dhe maksimumi për 3 vitet mbyllet kjo me sanim si duhet. Duke komentuar deklaratën e ministrit Nuredini, Ljazi tha se si pushteti lokal ashtu edhe ai qendror, do të jenë shumë të kujdesshëm në hapat e ardhshëm, pasi janë duke ngulfatur një qytet të tërë me Rusinon. Ministri, pushteti qendror, pushteti lokal, shumë borxh na kanë dhënë. Dhe borxhin e madh që kanë dhënë nesh mund ta shlijnë vetëm nëse dislokojnë këtë për një vit, 2 vite maksimumi 3 vite. Iniciativa për të martën e javës së ardhshme ka paralajmëruar protest me bllokim rrugësh në Gostivar. Ljazi i bëri thirrje kryetarit të Gostivarit dhe këshilltarëve komunal të bashkangjiten me ata për siç ta të dëshmojnë nëse janë me qytetarët ose do të mbrojnë interesat e tyre. Protesta ditën e martë është me të vetmin qëllim që kryetari i komunës dëshmojë se do të mbillet Rusino, që këshilltarët komunal duan që fëmijët e tyre të kenë ajrë të pastër, që Gostivari tjetë qytet si i ka hije tjetë qytet evropian. Disa nga partit politike të cilat kanë përfaqësuesit e tyre në Këshillin Komunal të Gostivarit thonë se qëndrim mbi emërimin e 11 antarve të Këshillit Drejtues dhe 5 të aty mbikëqyrës të ndërmarrjes së re do të kenë nga fillimi javës së ardhshme. Këto antar nuk kanë kaluar vetëm në Gostivar, 8 këshillat e komunave tjera të pologut këtë pike kanë kaluar kohë më parë. Ndryshe, bllokimi i deponisë ka nisur që nga 2 gushti këtij viti, ku asnjë komunë e pologut nuk është lejuar të hedhë mbeturina në Rusino me përjashtim të Gostivarit.